Territori I qarkut të Lezhës është përshkuar nga reshjet e shiut me intensitet të ulët dhe ka patur rreth 20 mm shi gjatë natës. Kuota e lumidrin është në nivelin plus 1 metër nga 2 metra që është kuota kritike, pra ka një rënje të nivelit me rreth 0.30 metra nga gjendja e darkës dhe ka tendencë ulje për shkak se reshjet e shiut momentalisht kanë intensitet të ulët, ndërsa kuota e lumit mat vazhdon me rritje të vogël për shkak të shkarkimeve të hidrocentralit të ulësës e shkopetit me 220 m3 për sekond, ndërsa diga qafmoll e hidrocentralit mbi lumin fan është 153 m3 për sekond, por pa krijuar probleme për shkak të gjërësisë së shtratit të lumit madh. Hidrovorët janë në gatishmëri dhe po punojnë me kapacitet të plot. Nga strukturat e emergjencave civile të bashkisë së Kurbinit raportohet se në pjesën që kullon hidrovori I Drojës, Njësia administrative Mamuras janë rreth 30 hektar tokë bujqësore përmbytur, në ishkënetën Gjonëm janë rreth 270 hektar tokë përmbytur, ndërsa në bashkinë Lezhës në ishkënetën e Torovicës, njësia administrative e Baldrenit janë të përmbytura rreth 250 hektar, por në këtë njësi në fshatin Goca janë rreth 20 hektar sipërfaqe tokë përmbytur. Në Zejmen janë 200 hektar tokë bujqësore përmbytur në ishkënetën Spitën Tresh. Në total, si qark janë rreth 770 hektar tokë bujqësore e përmbytur. Gjendja e digave të ujmbledhësve është nën monitorim të vazhdueshëm nga strukturat e emergjencave civile të bashkive, deri tani nuk raportohen probleme. Nga strukturat e emergjencave civile në bashkinë e Mirditës raportohet se situata është e qetë, reshjet e shiut vazhdojnë të jenë me intensitet të ulët, ndërsa në zonat e thella malore kanë filluar edhe reshjet e dëborës. Në disa fshatra, në njësinë administrative të fanit, rreshtësia e dëborës është rreth 30 cm, ndërsa rrugët deri tani raportohet të jenë të kalueshme dhe pa probleme.